Kandidati republikan për president i SBA-s Jeb Bush ka një pasuri deri në 22 milion dollar. Ish guvernatori i Floridas bëri publike regjistrat e pagesave të taksave për 33 vitet e fundit. Pasuria e tij neto vlerësohet nga 19 deri në 22 milion dollar. Financat e Bush u rritën ndjeshëm pasi lakarigen e guvernatorit të Floridas, fal të ardhurave që erdhën nga fjalimet dhe roli si këshilltar. Rritja më e madhe e financave të Bush u regjistrua në vitin 2007, ku njoftohet se ka arktuar 2.3 milion dollar, ose 772% më shumë se sa fitoi ai në vitin e fundit si guvernator. Nga viti në vit financat e tij vazhduan të rriten. Për harkun kohor prej 6 vitesh, nga 2007 deri në 2013, Bush fitoi 28.5 milion dollar. Për të njëjtën periudhë, ai dhuroi përbamirësisht 750 mijë dollar. Publikimi i regjistrave të pagesave të taksave bëhet për të informuar opinionin publik me pasurinë që kanë politikanët, por edhe për të qenë transparent rreth financimit të fushatave të kandidatëve për zgjedhjet presidenciale. Maintaining